Hapet për herë të parë për publikun ajo që njihet për këdo si shtëpia e gjetheve. Godina 84 vjeçare e përdorur nga ish sigurimi i shtetit si epiqendre e përgjimeve të diktaturës komuniste. E zhveshur tashmë nga gjethet që jepnin kësaj godine edhe pamjen e një simbolit të ndaluar për shqiptarët, tashmë ndërtesa do të përfaqësojë një muze të hapur. Kryeministri Edi Rama u shpreh se muzealizimi i shtëpisë së gjetheve nuk do të jetë dhe projekti i fundit i qeverisë. Rama theksoi se projekti tjetër për të hedhur dritë në të gjithë kozmosin komunist do të jetë hapje tuneleve të nëndhëshme në kryeqytet, për të bërë të mundur kështu për të gjithë qytetarët që të shohin me sy infrastrukturën fizike dhe psikologjike të diktaturës komuniste. Ky muze është i dyti në zinxhirin e një projekti që do të vazhdojë me nëndheun pasi kryeqyteti ka një infrastruktur ende të pazbuluar dhe ne do ta zbulojmë për publikun të tuneleve të nëndeshme, të cilat ishin pjesë e infrastrukturës sekrete. Projekti do të finalizohet si një muze i vrimave. Vrimat përmes cilave mund të penetrohet në infrastrukturën fizike, por edhe në infrastrukturën psikologjike. Kryeministri Rama shtoi se pjesë integrale e këtyre projekteve do të jetë dhe procesi i hapjes së dosjeve, ku ligji i ri i qeverisë pritet të diskutohet javës tjetër në parlament. Pjesë e kësaj infrastrukture do të jetë edhe hapja dosjeve, që tani më është kthyer në një projekt ligj që do të diskutohet nga kuvendi në javën e vim, bazuar në modelin gjerman, për të ballafaquar me të shkuarën, pa e përdorur të shkuarën në funksion të një lufte të brendshme politike apo shoqërore. Kreu i qeverisë theksoi dhe njërën ndër kontradiktat e godinës, e cila ishte e pajisur në kohën kur ishte funksionale, me të gjitha mjetet e sofistikuara të një teknologjie perëndimore, shtetet kapitaliste të të cilave luftonte. Mua më ka surprizuar fakti, në këtë godin ka pasur pajisjet më të sofistikuara për kohën, të sjella nga perëndimi kapitalist me cilin edhe kjo godin luftonde. Rama falenderoi dhe kreun e shërbimit informativ Visha Jazilika për mbështetjen e tij në këtë projekt, godina e së cilës deri dje zotëroi nga ky shërbim. U harrua një falënderim për drejtorin e sotëm të shërbimit informativ të shtetit, zotin Visha Jazi. Unë falenderoj për gatishmërinë dhe për bashkëpunimin. Ministre e Kulturës Mirela Kumbaro bëri një ekspozet të shkurtër të historikut të ndërtesës të 84 vjeçare. Kumbaro tha se qeveria ka vullnetin për të hapur hapësirat që deri dje kishin qenë një tabu për shqiptarët. Unë i përkas në fakt brezit që është rritur me këshillën e përditshme çdo mëngjes, mos fol se dhe vesh dhe muret kanë vesh. Sot kemi vullnetin t'i hapim dosjet e gurta, shtëpitë mistereshme dhe misteret e kyçura nëpër bunkere e tunele. S'kemi gjë për të fshehur, ato do të hapen, sepse duhet të mos harrojmë, sepse duhet të mësojmë. Prandaj, hapësira tabu, duam t'i hapim. Një tjetër surprizë ishte dhe prezenca e djalit të ish kryeministrit komunist Mehmet Çeu, i cili pavarësisht këtij fakti bën pjesë në ekipin e ngritur për muzealizimin e shtëpisë së gjetheve. Ekziston edhe rreziku gjithmonë në politikë që politikanët ta përdorin, ta instrumentalizojnë për qëllime të politikës së ditës. Nuk po paragjykoj, them vetëm që ekziston kjo. Por nëse e bëjnë, nuk është problemi i një ekipi ton, them është problemi i tyre. Dhe po e mbyll me një urim të them që uroj që të mos e bëjnë një gjë të tillë.